și a anës mundsohet nga Ciao Berto, Franke, Eurolab, Uji Alkaline. Morani grubur për Italisë. Çe ku ka edhe te unë. Ku ka mamë se shqiptare? Po kesh pak? Vetë të vos Gjermani në shtëpi. Zot ushtrisha ato me çik nxet, mirë. Vetëm tetët kem afër unë çka duhet. Më ngjezi kjo e ka kit out. Po, dhe ka qenë shumë crazy. Jo, na po shkojmë aty të shtash, mami, që sa kena hapë. Fake, nuk është kështu. S'ka ma. U bitez. Wow, çfarë kuzhine. Pjata e tre ngjyrave. Po. Italisht, tricolore. Tricolore, domethënë edhe flamuri i Italisë. Mirëmëngjes për krejt juve shikues, ka doç më randis në këto momente. Mirë se po takohem edhe me një epizod tjetër të shijes së anës, edhe pse si jam heq në disponim sot. Heq. Jo që ka ndodhë diçka, po jam pak smut edhe krejt vëna ndodhë me u smut. Kështu që du të me marë seriosisht, që pastaj edhe me u trajtu sa ma shpejt, sepse do të me punu, pa marë që që jemi smut, na jemi këtu për me ju disponu, edhe për me ju përqu vetëm energji pozitive, si gjithin vetëm emisioni Shija Anës, me shumë gjyra shikues duke filluar prej luleve, tëftuarve, recetave dhe bashkëpunëtorve, sepse bashkëpunëtorët i kemi me shumë gjyra. Mos t'i kishim këta bashkëpunëtor, as unë nuk dhët isha kjo që jam, duke falenderu. Ciao Berton dhe Franken, që jep shumë shije, gjithmonë epizodave Shije së Anës, a emisionit Shije së Anës, shpesh po e përmeni këtë kuzhin, po ma ka marrë zemrën. A din kur t'na merë dikush zemrën? Mu ma ka marrë zemrën kjo kuzhinë së fundi. Që me të vërtet po knasha t'u gatu, edhe pse nuk është që kam pregatit shumë recete dhe rime tani vetën dë, po me zis po presë kur po vi këtu me u fut në këtë kuzhina, sepse dalon shumë prej kuzhinave para prake që kemi pas. Sot kemi dy të ftuara, nuk kemi një, kemi dy. Po para se më shumë të ftuaret, mu a bon me sy që atje si gjithë një sheqeri, sheqeri na pëlqen shumë. Edhe kripa, edhe gjithë shka që ka me krip gjithmonë, do të balancë në jetë. Si në ushimin e kripur, si të e ëmbla, po dora dyqysh po shkën me e marë. Qëto, një haribë, o zëtë. Tash që hitë që jëmë disponim. Kripë me na disponim, unë mënoj që këto s'kanë mosha. Baba jam, po shë, që a i ki bje këto për 3 vjeqarë, oj, thëm këto s'kanë mosh, ka një herë a japë qesën me hangër, thot, e, kënë nuk ishtë tingoj. Ha, kemi tëmë, uj, po vlonë. A thu që farë do të gatuajmë sot të këshia e anës? Përmenda Eurolab, Eurolab që jep shumë gjyra shije së anës dhe shumë shije me produktet më cilësor italiane në tregun tonë Kosovar. Sot kemi pa pasta, kemi linguine. Makaronat më të famshme italiane dhe qeko.
përdorim edhe salcën, qirio, nuk po flas për recetën, sepse si me pas dita që kom usmu, edhe s'ko me gatu. Sa mirë. Pra, thash mire që kemi dy tëftuar, njeri prej atyre ka jetuar e punuar 12 vite në Romë, në Itali, dhe profesion i ka pastat. A i sot do t'na gatuaj linguine dhe i ftuari ynë quhet Ylber, ndërsa Ylberi është bashorti i Monikës e ftuara tjetër. Së bashku do t'i presim vetëm pas pak Monika Salihun dhe Ylberin, që do t'na japin shumë shije sot në epizodin e radhës së shijes e anës. Shikues, mos harroni like, follow, subscribe shija anës Facebook, YouTube, jemi live YouTube, keni vetëm një televizor, edhe qysh me e pa shijen e anës se ja u ka nxon familjari televizorin, futuni telefon ose edhe kompjuter, sepse jemi live në kanalin ton zyrtar YouTube. Falni shikues se ngjeli ndor. Po e hajm. Po. Kush na atre që qeni në gol? Që qeni në gol në atre? Alkaline. Uj, më i mirë vendor me pehan prej 9 dhe me njëherë do të shkojmë tek frigoriferi, do të marim një. Jo kanaqë, të shkojmë një shishe. Kur flaj, shikues, kur flaj, të ko kam baj ujen. Smuj pa uj, sinqerisht uj është jetë. Dhe faleminderit Alkaline që je pjesë e familjes sonë të madhe, sepse familja jonë e madhe janë ekipa, janë tëftuarit të cilët hynë e dalin me nga një shishe uj nga Alkaline. Meti Haribo, më dhëmë. E ushqimi që të e ka shikus. Se u habita, kjo është i dosh me fillu me pregatit pastën, po a me shaj kuzhina, dhe që është tërhek është magnet. Andër ateli herë për flokë, dreni të falimderi që si gjithnja vetëm 5 minuta mi regulon flokët, edhe Mireta Zekën për këtë super grem natural, unë e du naturalen, edhe Zilja, erdhën të ftuarit, e përdu me thonë që unë e du naturalen, edhe i du njerëzit që janë natural, qofë kështu në pamjet jashme, por edhe të mbrendshme. Po shkoj për shikues, po e hapim dirëm i stapit dhe pakuj? Po e hapim dirën, thash pa ngellit kalumës. Po shkojmë të lifti, po i marim të ftuarit. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Mirë se na erdhe Ylber. Si e? A je mirë? Mirë ti. Bjerë mirë. Wow, qëfar kuzhine. A të qenë? Shumë. Përme? Për besë po. A veç përkise vëna bëtë shifri këtu, jo, në mision? Jo, ondra jemë është kuzhina e bukur edhe kur bënd t'i qka mirë, edhe kuzhina do t'a kesh mirë, kështu që italion të një komplimenti. Grazie, dhe majrë se në erdhe. Mirë që i gjeta. A mirë o majrë, që i vre mirë, ma lëshoj mirë. Unë edhe është majrë se në erdhe, me unë djeta. Majrë se i gjeta. A, majrë se i gjeta, majrë se në erdhe. Mos futau, shu se Monika ta një të atmosforë si nga kostivari. Talë, unë e të respektoj. Po të bëjtë ndjerë se me qenë shtëpinë të ndërë. Po, po lekë si kostivari është gësuar, po Prishtina nuk ndërohet mas të qitë. Po që është në Prishtina? Po. Cilat e në tri gjana që përqenë mas shumë të në Prishtinë? Vëra shumë i shikosit në moment. Shpejt. Qyteti? Monika, Monika, më në bëqë përthu e para. Monika është një plus tre. Një plus tre. Hajde, hajde. Pa Monikën, qyteti shumë i buku. Njerëzit. Oke. Edhe jeta rafërsisht. Si në Itali... Qa është si në Itali? Po në Itali... Se më bunit të shpikin... Shesi shtatë ditë... Italian po të e në pak dhe mila... Shesi shtatë ditë funcionon... Restorantët, vendet ku dalin kafiqat... Krejtë funcionon shtatë ditë... Dalimi Gjermanisë dhe Zvicës si... Pitonën dhe rritë prejnë dhe rishtonën dhe ndalit... Kjo është dalimi... Mes... Qyteteve që ka janë në Evropë dhe Prishtinës. Prishtinë po shumë shumë në ngjashme si Roma, e ku më thonë në Roma prapë. Prishtina është në ngjashme si Roma? Po i në është normal, kjo ka flejt njëra jo, qështë Prishtina e ngjashme si Roma? Dinamika, jeta, shoqnia,
personat janë shumë pozitiv, janë shumë. 12 vite ke jetuar në Rom, se do dikush që shpi afut këtë Rom. 12 vite ke jetuar në Rom. 12 vite në Rom edhe jam 12, se s'ka yja. Kubri yja, bre. O Ilber. 12. O Ilber. E po tash. Ku e keni lokët? Ngostiva. Ngostiva. Sot. Po, edhe çka është kjo? Apo vlen ua. Çe, po, çe, ta keni bëu gati. Shumë e përgatitur. Kjo është edhe për para përgatitja e kuzhinës është shumë kryesore, kështu që. Sot do na gatuash linguine. Linguine. Linguini. Le linguine. Le linguine. Ose bavette. Bavette. Me dy të ja? Dy, po me dy të ja. Jam dy fjalë. Ose dita vre, ose dita. Se dikun sot italiane se përdorin bavette fjalën, po linguine jon standard. Edhe jam shumë i gëzuar që ke thirr për me bën linguine de çeko. Sa e pek të çekos. Tregojë shikuzve, ja, ja ku i kje shikuz, fol me shikuz, hajde, ta gjeju me këto. De Ceco e ka fabrikën qendrore në Preskara, një qytet që është afër Romës. Unë e kum punu shumë në Romë, Preskara, dhe e njofë personalisht edhe fabrikën edhe vendin, që ku pas një shokë që kajon, është ndes Fabrizio Del Greco, është familje me familjen De Ceco. Që që s'ka pasta, ma të mirë se kjo është brand mondial botëror. Edhe një konzon shikuzve sa më kanë besu, hajtë ashtë të kanë me besu, hajtë rëgoj ju pak për De Ceco. Për mu, De Ceco është një ndër kvalitetet më të mira në botë, s'ka më të mirë se De Ceco, kanë egzistojnë tjera brende, për De Ceco është De Ceco, është një pasta ose një familje spagetit, se nuk është spagetit. Hajde, që që i hapë ki De Ceco, ta i hapë si une, Kjo është. Tani të regoj edhe si është një metod ma e mira për të derdh kur pregadisim edhe sozët 10 minuta, unë e zinë 10 minuta. Atëherë po, e kuptova që do të shkojnë pëllimin me sojtë, dhe po? Do të kryojnë pra shikues një pjatë me flamurin italian, ashtu ka thënë Ilberi. Pjata e tre ngjyrave. Po, tri kolore, dhe më thonë edhe flamuri italianës. Moniko e kam me mytët, me këtë italianë, ma ke plas krim, po s'ka lidhje. Kuzhina është kuzhina. Me salcë pesto. Salcë pesto. Fillojmë edhe me ngjyrat si ka Italia. Pesto. Pomodoro. Jo, mes vin dhe bëjmë një soze të bardhë. Parmigiano. E përmë një improvizim. Ok, me parmigiano. Me e paske edhe këtë këtu super. Me pak pepe të bardhë, të më thonë biber. E nga kësje? Po. Nga ka pru së një qesë e shikus, hish nuk e di që ka ka. Une, për dekurim, i ku morë një 3-4-5 gjethe të bazilikumit. Pre cemën dekorim për pastën arabiata. Majdanose, po isha po full, kë për që që bre. Po, më faq. Me qenë Shqipni, hajtë sus problema, me dhe, no? Po, mu. Edhe me pep, me biberin, a i di sa loj biberi ka? Nuk e di sa loj biberi ka, po anas ka pasë në kuzhin bardh, kom pasë me njyra, zezën, po e di që ka atë kuqe. Kuqe, bardhë, për që këtë edhe italian. Edhe italian të nësë, i bardhë është ma i ëmbël. I ziu është ma i fortë si aromë, i kuqë është pak më gjekës. Që që unë e ku mërë të bardin, e ku më gjithë, është një pjatë shumë ma i me parmizanën, po kombinohet shumë mirë. A, ku fillon e i pregatit, pasës asë në ka orë Monika, se kur vjenë, a i është në alen me gatu, shikues, e? Oke, fillon e më teres me... Hajde. Oke. Nuk mërëm shumë. Tregoj shikuzës, da është me a shpjegu recetën? Receta e bardh, në këtë rast salcës bardh. Kina nevoj një biber, edhe biberi është më e mirë kur është i freskët, në atë moment kur e shtypim në moment. Në momentin e parë duhet në me imshu, kina nevoj 30 sekonda me rotullu pak, kjo e blunë, a kurës e parës e shtypëm edhe ukri, ta që nga gati. Ta që pasi e nxem vajnë, vaj është hazër, e morim pak piper vëqinë, dhe më thëmë pak gjekës.
Edhe fillojmë spari me salsën e chiliut. Kështu që pomodoro edhe kjo është brand shumë i mirë edhe pomodoro është shumë të mirë. Por me fillu me të kuqen, fillen jo krejt, s'kina nevoj për krejt. A bon një luk drunit. Kale me njerë. Salse kuqe, kina nevoj 5-6 minuta. Një skuq pak pomodoro në kuq, një djeks. Djeks në varë prej shijes shumë djeks edhe pak djeks. Usim edhe pak se nuk është shumë djeks fiksi. Kina nevoj 5-6 minuta, mas 5-6 minutash e kemi rezultatin, e kemi salsa o shkati. Kina nevoj vetëm pak uj. Gjithmon të amorim prej tu unë dze uj. Kanë kalu 4-5 minutët është munga dhe 1 minutë dhe salsa është pasër. Për shije? Për shije mund të qesim, me qesim i qitëm spes si djekës, i qesim edhe pak biber, pa s'ka lidhja i zia i bardhë, edhe i qesim pak kryt. 1 minutë i nga hasër. Me salsën e kuqe i nga gati, tash me qenë se u është gati, fillojmë me salsën e gjelbërt. Fillojmë me salsën e gjelbërt. Si kina të regu, salsa e bazilikum. Pesto. Bazilikum në italisht falni pesto, është për një salsë shumë cilësore. Kina nevoj pak vaj. Vaj është në ce, e morim pesto. Qesim këtu. Edhe këtu një loj kina pak. E morë prej ujt. Kjo salsa e saj përket tjeshtis o shumë e tjesht, kina nevoj 90 sekunda, me nxe pak salsën, pak vaj uliri edhe pak uj nxe, jena gati. Tash fillojmë me salsën e radhës, me salsën e bardhë, ku kina nevoj shumë, tifteja tjetë shumë nxe, e kina më i. Tash me qenë se biberin e kina shti parës, tash kina nevoj vetëm e nxemja jep shumë, janë nxerën krejt aromën biberit. E largojmë pak se... Wow! Nuk aktrova! Wow! Wow! E rruj ishtër! Vetë ka dalë. Rruj i vanë. Tash uj, ja jep, ja merë krejt shijen e qka lishoj biberi zi, biberi barë këtë rast. Shkojmë edhe një 30-50 sekunda të hupët pak uj, doj në azër. Tash fillojmë me blurjen e parmizanit. Parmizanin se blujtëm jena gati, qka kina nevoj këtu? Vetëm pak biber, edhe kina nevoj për me bo një salcë, sa ma me u shkri pak parmizani, kina nevoj për her ujnë nxetë. Njafton. Fillojmë, tash me qenë se salsa 3 ati kina gati, shkojmë me linguinën, unë si me qërshu. Wow, talimderi! Ska përse. Wow, tash kina nevoj... Aso nuk i thej, tregojnë që ku dhe që zbonë më të linguinët dhe spageta. Absolut, zbonë, as spageta, as linguinët zduën, s'gudzoj më u fikë, që
Linguina t'jesim, linguina. Linguinit i kina gati, kështu fillim, s'pari fillim me salsën e bardh, unë fillim e nxjerr linguinët të salsës bardh. Krejt kapak për ta fitu tre kolori, tre ngjyrat e linguinat. Cilën do ta provosh? Ket ose krejt? Krejt, tria. Nu, po me bo pak ma shumë, për që asaj salsë si pje qef, me bo ma shumë. A do në me të ndimu? Jo. Jo? A ta ndalim të pak të? Qëtë mund të ndalim? Ta ndalim të? Po. Mhm. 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 Sas okay. Kuç kombo pak si okay. Pak si tepër. Apo moja. Spa Lidia. Erdhi na për nesër. Pa një. Pra. Që shto? Kërku është e dyta e treta? E ja të po trep, aha, më falj. Trep ja, më falj. U habi që emocione, shikues. Po. Pesho, tri ngjyra, një ngjyrë me një men. Jo, pa me rak. Pre qëkoj e pjatën tjetër, që, re, hajde, prej fillimi. Po. A tash, më së streso? Hajde, rëtullo, ma mirë. Shkojmë me ngjyrën e salsën e bardhë. Qashtë, salsën e bardhë. Po, diçka i harroj të gjithjera. Po, kongres, po. E shë morim edhe pjatë nr. 3. Palem. Shkjo baje keqa për ty. Ha, lene, që se i hargjove të i vetë. Ok. Hajde ta mbushim njëre që të lutë. Hajde, shkojmë. Ta shkojmë me salsën e gjelbër. Ma ndje mbushim, ma të qarë. Mare vetë një cipën, që për ti? Po. Në të bëllë? Po. Emocioni. Po drillë të gjithë. Dë. Ajde. Se në mesë të fuzim. Ajde, okej. Kuqen. Pirë është të kjerë. Ajde të kuqen, ma ndi kjerë. Ajde. Po. Ka të regojmë që fuzme pra? Ajde. Wow. Qfar ere? Tri kolori. Tri kolori. Tre ngjirat. Valdoj temperatur ki për t'galdhve. Temperatur ku ashe kus. Po. Muajt e marrë firu në t'a vjerë se i pjatën ty. Arsyja pse po shkoj me t'bardhën, është se mu duk me e komplikume, këtë që po e provojmë. Dhe të më kërkoj falje nëse... Pa mera, jo s'ki ga bu vesh. Falimin dhe, shumë falimin dhe. Si të duk. Në më nërë. Bof mirë. Gjyra. Tërdë gruja, hajtë ha. Qëtash edhe ma stres. Mirë se na erdhe. Mirë se gjitha, urime për emisionin. Jo, po menoj për studion e re. Po e re. Hajtë, mirë se na erdhe. Me erë të rënda fili, na unë vërsho bori, një gjallë gosti vari, zemrën se shmajnë mori. Ma mori! Tako mori, gru. Kujeme, gru. Qishë bon? Ma e. Si kalla. Kujeme, gru, vnove, shumë vnove. Pa thash më së të të bëj shtres. E në ma shamë. Ok, shikues, ona e gosti varit. Stresit i thojnë shtres, edhe qa po bën, qysh i thep? Qysh bën. Qysh bën. E qysh bre qysh? Aja, prejme flok, mësë prajkë mërë në emision ngru. Ta shafë, është për shumë me bukur. Qfar qifti ko kene ju? Qfar shumë me bukur, ja po së ngru? Panim dirit, sot ko marrë para me në të burin emision. Edhe që kjo me ndohë dhe. Sa interesant, unë e kom firë që posë Monikën. Po të, unë e kom firë Monikën. Erdh Ilberi, para Monikës. Faleminderit shumë për thirrjen. Mirë se na ke ardhë, po më bëni shumë për të që ke lënë grun vetë. Jo, po këtë rast, unë i ndrum rolet. Unë e VIP e kjo mësafire jonë. Jo, në qëtë rast një me i kena të ndrum e rolet, një mesin me ka marrë kuzhinë. Fal, ti u bitirë nga po. Në shpi, që shto që sa vjetë ma,
na ka ndru, jo veç mu, pa dhe babit, edhe nanës, edhe kredve, a detet na ka ndru. Që ta marrë djerin i një buret, që pirun i buret. E në kostivar, djerin Prishtin, e ku marrë, ka matë se ku marrë. Kena arru që është në hungrë gjela, na ka mbejt barkin me këtë pasta. Sa shpesht bën pasta buri në shpevo me interesa? 7 dit i ka java, 14 herë. Ta shpana me nëjë. Kjo si gjithë. Që qërë Shqipihane dhe qika se... Ma bërë smirë. Halimi dhere shumë. Qish pas ke bove. Ti u bje dhe ujën, e? Une me anën kina pregatit tre pjatat. Në gjithë bartë, në gjithë kuqë edhe në gjithë gjelbërt. Edhe italian të qënë i tre kolori, tre në gjirat. A, në këtu me italien. Pi turqani atje, pi gosivari. Nga një uj, nga elkëllaj, që sos ki pi uj elkë, a që sa buri mira. Atje të veni, kur që kesh, pish me shumë. Po dhe? Të shpia e fashme. E të veni kur dul, vete ana, ditën e parë, nesër me që kam gërkoj me hongër. Po, e po, kesh marrë malli me hongër, pasta që shdojtë. Linguine me tuta deshi. Sa, të keni hongër shumë, për që ato të vashë? Po, kena hongër shumë, po edhe s'kena hongër, sepse unë e jom su tash për një me mi hongër që shto që shi ban kjo. A pjani si që uftofë? Po, po, edhe vetë jom su që. Al dente. Al dente, si. Nuk po mëj mi hongër shumë dzime, seriosisht. Al dente të uftofë të na uftofën, po hajtë, s'ka lidhë e shikos. Kuqen se duhet. Në me pestën që është. Që Monika edhe Qikën e kam su, qka është me në gjithë kuqe, me pomodoro nuk i kanë kjetë. Ak ne jo vesh kuq, Allah, Allah. Ha, Monik? Kuq e dashuri, kuq e dashuri. Interesant këto domatët i ha kështu, pas ke bo shumë al dente dhe burë. I ha kështu, po në sos nuk me njohë. Al dente i kum bo se s'kom shansë me njohë ngërë shumë zime. Më shenë dorë të burë. Ama, materiali këtu me pastave, e kom cek edhe në emision e tjera i lber, me të vërtin një si me qenë pastat freskëta dhe qekot. Ma. Unë i duhe dhe i gazuj shumë shpesh pastat, i adhuroj. Staboj që e fi. Jo, edhe unë e pëtëm, të shkop, po mirë mi që e kom dikon që e din. Me të vërtin, unë e din të pasta. Unë e përveç dhe qekot, gjdo i dyti restoran, një tali, kush e kupton qka është kuzhina, s'ka qare, mos me pas dhe qeko. Dhe qeko është me të vëdet një nivel shumë i nartë. Kjo do me thonë, kjo dhe qeko na pas ka ardhë dhe në Kosova? Në falë një shikues po e keme. Sot mësum një pjatë, që për i hajmë tre pjata, tre shia, në vinë një safirë të në shpemë, edhe të mamë tasting të pastave. Tre loje në një pjatë, pak nga pak, shumë po më shionë, nuk më ka ndodhë ma herët me hangër një pjatë të tilë. Edhe pse kom qenë Italisë, kom hangër tre kolë, po jem të lujtë, herë po shkajtë e barë dhe herë të e kuqja. Qka e kom problemi me gëllëndru? Qka është problemi jonë? Kur i bëj pasta, shembu, promë kumë bë pasta, një salatë, edhe bëna patate në furë, ku o mishë. Ku o mishët, si blemi është e? Për jo! Ha? Zdita, qa pa ba, qa pa marat. A të zdena? Jo, që këtu është pojengë të, italion din me hungër drek ose dark, si do mos në drek, të hungër, vetëm pasta. Shumë të mira, kretë, po për du me thonë edhe unë në mes mëjmë hungër, edhe pasta së mëjmë hungër pa mishë. Bile diqka, gjithë të thamë, qa ke bu mërë kështu ku o mishi, bile diqka. Lungë shimë durë. A përshe? Bravissimo! Grazie. Prego! Që dy vjetë jo njësë me shku në kurs italishtës, si vjetë e kompozo Andrë Ngure, po du me registru kursin e gjuhës italiane edhe spanjole për fillestar, edhe me zisë po presë. Jo njësë të ditë hajtë javën të rjavën tjetër, po besoj që shumë shpetë këmë e fillu, po qenë gjuhë, edhe italian si gjuhën, si vendin, si kulturën, si pjatat, i kanë fantastike, jo rasisht janë një për pjatave mësë famë të më botë edhe mësë një ura. Përgjësi, përgjësi, veç ku të në qënë edhe atje të ashtë me jetë. Qka të mori shpi italionve, janë nëmër një. Mere modë, mere shqinë. Se mure një gru burë për Italijës. Qekë, ku e kom italionve, ku ka ma me se shqitare. Se keni me ndu mu këty në Itali, për nashojnë shikueset, i beri pra nga Gostivari, ka jetu 12 vitë në Romë, je këty në tokën shqiptare, cilin vë? Tash mërë që një vjetë. Ska se s'kina një vjetë s'kina këti. A, e ti kje tu me tonë Roma? Jo, në Romë. Ta një kanë ndru kjo, kjo po në Romë në rinjën e vetë. Masë një më shku në Gjermani, e në Gjermani na jemi. Jo, zitë të rinjë Gjermani. E i kanë ndru kjo tre shtete. Po, gjithmon e kujton Italinë, kur u konë në Italinë. Aha, i pas keni jetu në?
Gjermani bashkë. Në Gjermani. Dortmund. Sa vite ke këtu? 6. A ne ato rreke? Mu rrike, po une mund kara me shku 3 muaj, mu këthy 3 muaj, për që ato mu rrike. Se vesha që do 3 muaj. Po sa u bun letra ta ona, sa u regullu në krejtë, se u konë një fazë pandemisë që s'kena mujtë shumë shpesh më pa për shkak të se unë dalu në krejtë ato fryturimet. Unë me tate nana, te babi, me qik. Edhe për një me nga ka shku shumë shtirë që kjo puna letra, sa i ndrejqa letra, kjo për do me jetë më prishti. Jok. Ishte mund dhe bre? Po të shtapë të pasat shumë hapë. Pan e qeli një firmë, po i pihec, mirë. A dinë që shushti pak, pak i ti zaft, ashtë, a dinë. Të masin të... Pse ju restoran italiano i bërë? Si, restoran, une profesione, di shumë profesione, po kuzhina më përqen shumë. Problemi është restoranit se lidhë 7 ditë, i e shumë i lidhë. Po, dhe më thonë, duesht me të vëtet për të kushtoj shumë kohë. Okej. Me tash me di produktet e reja, si kina me Monikën, sushtim dy shemen me... Hajde, reklam për pare. Hajde, të regona, qëfar dy shemen? Dy shemen është një dy shemen gjuhet LVT latinisht ose vinyl. Tash në atë vinylin ka edhe PVC, ka edhe linoleum. Është i brend frances edhe... Në vend të plakave, laminatit, për cilën pjesë të kuzhinës, këtë banesës? Banesës, kina produkte për banesë, kina produkte për zyra, kina produkte për... Shkolla, qërë dhe spitale, është një firmë shumë e mirë. Po mua më interesonë cilë është ushqime që ty të pëlqenë matë shumë ti nga duart e Monikës. Që ka bërë Monika? Po te, pjata që matë shumë ti të pëlqenë që thutë klut në abënë. Edhe të basë të bëjë se më rritan. Atë e kom shumë qef edhe qika me hangë e ka qef, atë gjithë e bërë Monika, kom pirat furë, mish pullës. Cilin është e bërë mas të kishti? Pasta që një bërë, s'ka shansë të bërë. Si pas këti, së më bëllë të mira i bëjë. A, dhe. Për neve Kosovarve, këtu na qaqë, shkrijën të jongë, kësë një anë. Po, ta shfolim pak si profesionist, anë është ka ona jeme, me bërë një spagetti de ceco, një linguine de ceco, gru, kje nevojt, bësh një soze. Hitë, s'po m'interesoj. Ty nga bëm këto, unë i bëj gjela, që shdojt se nga fike me pasta. Vetëm tejtë të kje, ma afer, unë qka duhe. Ma ofer zia, ki pos në herën e mision, a? Po, mision diqka mashallah. A, qa të, vreke mashallah. Qikusit për nga shohin, sa për janë gjumë nga gjumi, janë me neve, me shirë në anës, për qeni pashën tonë, like, follow, subscribe, YouTube, Instagram, Facebook. Jemi me Monika Sadion dhe bashkët me saj i të berin, që e kam bu krejt Ilberë që jene anë sot shumë gjyra. Monikja ke qëllu me ngjyrat e kuqe që që e vesh, e përshtat në kuzhinën tonë. Plus me tre ngjyra kishim pasta. Po, 3, 4, 5... Ma kizon Ilberë një ide, kur të kemë mysafir me a pregadit të lojt pastave, ju kemi dhënë edhe një ide shikuesve për ditën e djelë. Sidomos. Sidomos, edhe kur na vinë mysafir papriqave bodi qka, ha, ja, pra, vjen dikush ka pak, ha, një lojt pastave në një pjatë me tre ngjyra. Faleminderit për këtë ide. A të ka ndodhur mi përdor katër? Jo, me një pjatë, asnjëherë as nuk kam bërë, shumë pëlqej ideja. Tash kjo kush e ka bën gjithë çështën. Katër fartere, katër pllocë alshu, atje hudr, atje kepa, jo kimi lo vet valla. Po, kuzhina sot do të jotja. Na po pim kafe ti sot lojtë. Çfarë më morë fjalën prej goje? Ne do pajm kafe. S'ka problem. Diçka që të pajm kafe ka gostivari, kur të kini që të gostivar, a këto më prishit i pim një kafe. Po, ane, do pim kafe, po do pajm kafe se prej fillimit e kom nga cmu Ilberin, shikus Ilberi, po onim gjysë të tovare. Marketing! Po është për reklama, kemi mu këthi me kafe dhe shumë muhabet, shumë lape, jemi tek pjesa e salonit. Shikuesit veç e kam parë e cetëm, dhe të shkojmë me blokun e partë të marketingut. Kamerën e keni këtej, të dytë me fjallë të juja, qa dhe t'ju thoni shikuesit, nështë ta një përshëndetje që jënë zhume ju pa ka që herët, mas pari para se më lip reklama që të mëni? Shikuesit të ndëruar shqiptar ku të që gjindeni, sot jemi një misionin e anës, bashkë me burin, unë njëta të e qitë televizor, ka dhe, që? Edhe jemi një qipt shumë i lezet, shumë falemderi shumë anës që kena ardhju, për shëndes ju dëshiroj një dit dhe një të djele të bukur. Edhe që shvelit të të hajde, falë burët, ashtë falë. Gjithashtu falemderi anën për mundësi, si në madha, me bo një tre soze salsa shumë të mira. Unë e dusha special me për shëndet tetovën e anës edhe gostivarin e Ilberit. Ju dua, me që se kom shumë shok tetovë, për shëndes shumë
Kosti Ivanin dhe Tetovën. Edhe ta shtu një reklama marketing, kthejemi me kafe, mos ndroni kanalin, bëni kafe. Marketing, kthejemi, mundeni me pushu që aty në balkon me dhejt me cigare, kthejemi sërish. Jo, cigare, urej, cigare, mëni. Kafe të vi, edhe ata që i pi ma di. Kafe, kafe, qaj. Kafe, turke, po. Mos haroni dhe që e kosh linguina më e mirë se ekziston ta në botën. Hajde, kësuar me Alkaline. Zuar. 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 Kafja është gati për neve që kena me pi kafe. E për këtë zotnin që janë i energjike të ftoftë. Mune u bona na ose gostivari, ti na ose pi? Pi se di vahet. Halo s'pe di na pi kohet. Neve na bëtë maj. Ok, që kjo është espressoja ime e katërt. Edhe të katërt për të tja qitë e sheqerin, unë e pa sheqer. Të dhe me ke espresso e gzuar. Unë e pa sheqer nuk maj. Jo. Check. Halo si mësu me pi espressos, edhe onë si mësu... Italion dhe pin... Po, pa sheqer dhe që ata po të mpoj edhe onë... Espresso, espresso, bro. Si, espresso. Mirë? Une, kur e pa të ataku që të burin tem, mu që ditë që është e mundur një njerin ruzullin toksor, a është ufa, shka është, dhe isha vetë me veti, që s'pin kafe. S'pin kafe. Një mëre? Një kafe, bre? Mu s'ditë isha që ishë këfilë, shka pinti? Kjo më shtini me pi kafe. Ta shë ka një kështë në ditë. Jo, atëse pej ekspreso me... Pa, po kafe është, ne ne ajo. Mirë se na keni ardhë një herë të shia e onës, se po më duke se po janë isi prej fillimi, sash. Se halos kemi full kur gjo. Mirë si u gjithë. Jo, na po shkuen atë të qëtash, ma mirë, që so kena atë. Që so kena atë. Monikë, qështë kemi këto ditë, qështë po kalion, po së shoj intervista nuk jetu undalë, vështë të frizire dhe grimeri jetu najtë. Po, të Bilena ta kush pesha. Ne, a përse? Po, se tash për duhet edhe pak me shfrydzu edhe rastin. Tash pa dhe as kena i në atë shpi. Adhe me men në kryu jenë në shpi në Big Brother. Po, më përqen përgjigja e vëta. Edhe duhet me shfrydzu edhe rastin. Po, dhe gjithashtu edhe unë kam nevoj. Po, edhe misionet kanë nevoj për njeve, që kemi dalë jashtë tash. Duhet me tregu për jetinë tona, aty mrena. Edhe fundit qëllime që i kemi për jetë tash. Hajde, për jetimi ma interesant edhe ma i fështir për ty. Por jetimi ma interesant. Një interesant, një i fështira. Po, ma interesant. Dhe me thonë dy për të ne. Ma interesant jo kënë definitivisht hyrja. Kur kum hi, unë e kum kuptu që i kum hi. A besoni që se kisha di që edhe rasti kur i kum po kush po hen, dhe me thonë unë e kum qenë njona pi banoreve që veç për dy ose tre veta e kum dit. Për shumicën e banorëve se këm di që hinë, që ajo këponë kështë special për mu, së pëmëtanë, veç u mosha, kush jo këta, shka jo këta. Edhe tjetra është ma e vështira, po një kësisht edhe e lumëtur, po ke edhe vështirë, sepse përjetova pak si shumë që ajo memja, qika e nënës vetë, kur merë droni mu dokë që po ma gjumin qika në pinaldit, edhe ke emocion që për një me nuk e kom mendu iqë, u tash kur pëshoj jashtë, emocionin që e kom përjetu atë, që e kom qitë të njerës, tash po abit në aja mune që kjo. Thu ti se kom po qika në 10 vjetë. A jete? Po. A jete? Gjom. Normal që jam, bashkë ajo jam. Veshe, pa në basisht duke shështishtu, je shumë e butë në zamër, këto e kemi po kërë je futë në shpe, ka pasë shumë momente, bide shumë që ku që përna shpe në këto momente, ata edhe jam befasu me daljen tënde, këtë kam pritë ma gjatë, të kom pritë atë vetë ma gjatë. U befasova adhone se se kom pritë që da qëta. Ki qenë shumë e sinqerë, ki qenë shumë reale. Po, parim diri shumë. Edhe ja u ke thonë troqë në fityra. Unë e sërkon shumë që nështë asë doshtë edhe bashkë qështu me spec. Ja, ja, s'kom posë shumë. Apo së? Djeksta. Po të buta, shtë po. Buta, okej. Ama në përgjithësi, seriosisht, muj me thonë lirisht, jem e vetë mja banorë që s'kom e pëndu. Së muj me mu kapën kur gjotë, jetër se në që jem e aftë me ta argumentu, po dhe me ta më shenguin. Këta e kom aftësi edhe seriosisht jem e lirë me për të si formate. Edhe ta shë jem bindë halja ma shumë vitin tjetër ku pëm qëm burë. Se dhe në Big Brother. Deri sa e mura vetër, por që atër bashkë kur hina me lutë dola. Ok, se më kështë këtë e bukë, po unë qashtë kështë e bukë krejt një pytje tjetër, po që i fole edhe mërë që këtë pytja.
nga gostivari, po. Nga një qytet me një mentalitet pak ma fundamental. Si është e mundur që ti me dy durët e tuja e le grup me him Big Brother, edhe pse Big Brother nuk është diçka, është një loj, një reality show, ku për shembull në Shqipëri babalart, nonat, prindërit, vetë ishtin fëmijët, shkoni se ata pe din qka po fitojnë, famë, emër, punë, etjerë, etjerë. E anën tjetër, pjesa e Maqedonisë për shembull, s'ka shanca, asë mi shku meni dhe me thonë se të fshi që të kom fëmi, etjerë, etjerë, a ne e këtë, qështë e mundur që ju vetë e latë Monikën? Grunë, e, grunë e kilon me hija tu. Unë du të atësek, ju e lash. Ha? E binda. Këm ka shtimëre? Sa interesant. Unë e binda, se u litë situata, u litë momenti që në Prishtinë, masë si në këthej për i diasporës, edhe i erdhë telefonata, i erdhë SMS-it, edhe veç më thu, nëse ti i ke thirë, e me më thirë mu, thonë të misë, o qa ki... Qa shtu më shkoj menja që ky ka shku ju ka thonë, shkëtërë një kërën, se mu tek një dy vjetë je për që të format, je për që të format. Jo, si do mështë si vjetë, ku unë e s'kum pa Big Brother, Shqip, ndoshta kur, e si vjetë i pam, edhe Shqip vjetë, faktikisht si kalume, pash edhe Shqipërisë edhe të Kosovës, e të shakur, thështë te je për këtë format, te duhet, te je, te i duhet me batuta që ka bot me mu, edhe faktikisht e binda, me qenë se vlaj është si e dim, krejtë se vlaj o konë kunder. Une, Ana, dhe të thëmë vetëm një sen, si une njef kryën tem edhe e di kush është Monika. Unë kisha besim totalisht me sitë mbilët, edhe isha i bindu se Monika është e til, edhe Monika është qatë që ka ishte e mërënda. A ke qaj përmende në anën, diska që përmende në anën? Ka lëzën në najote, shatë ka thonë. Jo, jo, po, edhe po të përshëndesim nga këtu e ndëruar, edhe shumë të një. Hajde, nausja jote. Hajde, gjithë ka thonë. Pa jo, e boni një batut, një batut ishte, unë isha me bashkëpunëtorin ti me Etonin edhe me Qikën, Monika ishte e mërënda në Big Brother edhe shkova, unë gostiva, shkova, nona nuk ishte në qytet të Baresa, për ishte fshatë të shpia, dhe në thash, më pejti hota Monika, thash, Monika super, po qka, tha, oni, oni, li, tha atë grunë, ku të rogin grunë. Ja, ku të nëzojnë, jo. Ta nëzojnë, dhe më thonë, të morin grunë. Të të morin grunë, dhe të morin grunë. Dhe të morin. Dhe të morin. A ishte batut ajo, ajo dhe ajo keshë, e boni si batut, po, kur i të regova kësaj, kjo... Që shve ke lënë grujën dhe parame në e kur të ta nëzojnë. Na këtu e kemi një orë të zollit që ja komis me haru bile që e po me kena kështu tradici të emisioni Shionës. Të emocionon kjo orë dhe qyshët, e shetë dhe qyshët me tënë dhe që shkojnë sekunda, ditët, javët, muajt, viti, jeta. Mu për mdo këtë ka dole kjo që shkojnë a shkojnë jeta njëve. Ne, jo, kjo është një orë shkojnë që kjo, kështu që bashkë, sështë të shku ka dole. Vizual përfundon për një orë. Po më toko që po në shkon jetë a shpejt një. Aspo duke, a ne, kena mishti ata me prozu ma shpejt një shku. Jo, që shto po du me në shku jetë, ka dole, se neve po në shkon shpejt. Po, dhe, di që po në shkon shpejt. Keni qenë në intervjista, në televizione, etjere, etjere, sigurisht e keni thonë dhe keni qenë edhe bashkë, po unë nuk e di, edhe po më interesën. Që që një njoftu, kur e një njoftu, a keni njoftu me mësitni, cili vetë, qëfar dite, qëfar ore, a ka qenë mëngjez, a ka qenë natë. Dhe pse, pëtira jenë për doko që për mësit në i. Nuk e di, jo në. Falimin dire. Për nejse, tash Ana, po është ka Ana jeme se të tova gostivari. Dhe që duhet më shufat ma shkurt burë se këto minutajat jenë pyte. Po, qashtu, hajde, shkurt e shqip, vite, hajde. Shkurt e shqip, para 8 vitesh, 8 vite i kanë një kene kaloshkëm, ka... Një nanti. O konë mbrëmbje, kënë së konë ditën. Pa, ta shkallëzëj edhe orën edhe koncentro me sekundë. Po, kom qenë, po, hajde, pëse, ti do shmu gëzu nëse këj muan men. Kush, unë i maj, kësa i vini noti se nuk i maj. Hajde, shkoj, hajde. Këtu e vinë dali, këtu është dalimi. O konë ora 1:15, unë me shokët e mi, shkojmë kërë ishte musafire. Cila ditë ishte në falë? Ditë e shtunë. E shtunë, mhm. 1:15, 1:20, mas 3-4 ditve, jo, ditë që jo konë masafire në atë lokalin, diskotekën në Zvicër. Edhe mu shoku im thirën, thot, haj shkojmë se, haj tha se qike, bokserit, osh ajo, tha ka, haj tha shkojmë, kur u futo më mrenda, une si jam tipi i qelet, pa, kjo, pa, e non, qao, kitve këtu me dorë,
Edhe kje që zvete ta, oh, shi qi, ta ertë një barë, ta ertë një Zvicran. Po, thash, kjo i ka dhe në a i ma si ka të papi? Ato më gjithë në kështu një 3-4 shoqe qështu. Tha një ome ti gastivari, a thash, po, haj, me dhe. Një me më dokë që është një ujtë. A u gëzova, ma, u gëzova, e ka të drejtën, a u gëzova e që shqiptarë. Jo. Se t'ka pëlqi, ja, ja, si e si gjithë. Jo, jo, kam ka pëlqi ma vonë, ja, ja. Ja, ja, atë natë, ja. Të për svoj me rajtë, asë vetën asë tonë. Ma vonë. Mu mërë një që i vjollë dhe zemrën? Sepse të bartë, si kam dashtur. Vjollë dhe zemrën, më grufë se kina thonë, të thamë sonë, ja vjollë dhe zemrën, unë e mendoj pi pune, a pim kafe. Shok, faktikisht, u shkujtëm Facebook, edhe shkoj unë me morë me pi një kafe. Unë atë ditë, me kjerin e punës, me pantullët, me pesha këto e kiti zhytët pi punës, me silikona, si punësha me silikona. Kur kum shkurta morë kësaj, mendoj se qaj jo ka kon momenti ma special, si une nuk shkova shpi, as më ndreq, as më me tregu se, pap, pi punës, shkova e mora. Kjo tha, pse tha së ndrobe, thash, kështu di, edhe tani ma vonë, ka thonë, ajo kje, pling, Zilja, si e kjeti zilën... E shije se anës, se burë pedenti kur t'lingë më ka bo mua. Po, ma vëm ke të regullë. Ashtë e vërtet që jo në përni me tash e ka kuptu dhe kjo që e du thjeshtësine, e du o, nuk du shumë e mu fejkin mohi që ma hinë, sa ma larkë. Po përni me kur erdhu? Hi, që ashtu me bishtin, se për pare ka pas plukmat gjatë. Up me ato teshat, me tregjera, i kishë ti këto ato shtrafcigjera që a kenë. E dhe ku je, pa dhe në që aty kërë një ndjenë, e pas figushme. E dhe thash, kjo i urt, i mirë, pëse mës me marë. Puntor. Po tani, kush më ka shti kështu me marë me gjithë qysh, ka qenë babi, kur ka orë në Zvicër, nga ka po dyve. Edhe këti i tha, leje tha, mës folirat, ta se po të shot që qikën po ma dënë. Tha dhe mu tha, po më konvenon, tha se kon qep qika e me marë, për një me një njëri. Edhe thjesht, po dhe gjithë mon, ona më thëjke për para, kur isha e re, ma bre babit, mos i merë këta me kryte mbaj, këta të mbaj, këta. Se di pëse e kishë qatë bindje që unë që ata shembul i kom shije. Pa këtë kishë tjo, gjithë mon ka qene kunder të. Bol jem vetë e fortë si natyrë, jem vetë, ko gjakë shtu tip, që luftoj vetë fundit, e pavarur. Edhe gjithë mon, ku pas qep një djallë tjetë pak ma jurë. Okay. Me më zbuta. Edhe që? Qatë zbutjen që e komrena. Po badiova e kohë, kësëm po të zbut. A pe pen kafën se të fëtot? Ja. Po thua? Hajde. Kusht? E përshëndetje një dhe kafena. Qyrë sëm ka zbut, more. O zbut të ne adinësi. Të ne thëjnë, shpejnën ja kom bo ma të but se musklin këto. Shë. Se kështë? Në atë aspekt. Shë bjen kë? Jo, në atë aspekt. Vitë se kuptova së. Jo, të ne. Ja fejtë e stash, pa pejtë. Pa pejtë, pa pyqë se kusë. I e zbut në atë aspekt se tash je no, një grue, normal se këndë shurë. Ka zbut natyra, zoti, vetja. Ilber, jemi me Illy Kafen, ti me që se 12 vite në Itali. Une që kam ma i ment... A ma ti se pi kafën, po? Illy Kafen është i ma të mirave. Po... Me i mëshel 10 sekunda sejtë edhe me i qel, une mund kujtojt autobani, autostrada në Itali, gjdo i diti autogrill është Illy Kafe, Illy Kafe. Illy Kafe që Illy, është Illy, se nga thëna Illy Kafe. E italian thënë Illy. Illy Kafe, okej. Unë kafe ma e mira si eksiston. Grazie, është momenti për pyetjet e publikut. Unë e kom tradit, im shefi këtu ma cja stëkut. Edhe i kam përgjedh disa, se që është fokësyrë, relax. Jo, në relax, jam unë e veç gajrën, jam ma e burit kështu kur shkoj. Interesant, kur përshkoj një intervista me burë ose me batë, po kam pak ma shumë emocionë. Se vetë veti ju, publik i dashër ju e dini, kjesë që jam. A e gati. Pa. Qka ka me pas kur me ty, jem bashkë. Qa ka tre o burë? Tre... Bashkëpunimi i radhës, karjerën Monikës. Saj përket muzikës, ka me pasë që qërë epizotit, më karë, vullneti, pëm punohet, së po mëjme nejtë vetë. Doli konga me Remzine, përshëndesim Remzine Osmani shumë. Faleminderit zemët, publikisht se erdhë puna mas si që ka dalë konga me të faleminderu, që ke pranu dhe ka qenë deri madhë, për mu do me thonë me Remzine me bo duetin e parë, tri këthimit temë. Me reshta që t'ka ndollë spontanisht për vajzën të ndesa ishte në shtëpje. Po, që i ka në nëzvetë edhe po. Masane, ja? Qëtash, qëtash. Okej, po. Hajt, okej. Që i ka në nëzvetë,
O drit, ylo jetomre, kulia jem, shpirti nanës, o ymri nanës vet. Tani atë pjesën e forën zi. Apo, hajde Remzi. Hajde. Përshëndes, burin e Remzi, Salilin. Ok. Tjerat janë pritje. Tash në mars ka nga e re edhe do të punojmë. Ka nga e re me kënë bashkëpunim? Ja, s'po të kam zoj, valla. Se, o është moshkëm o fanë? Moshkëm. Moshkëm, hajde për hajrë. Ok, e përshëndesim. Me përshëndesim. Anonimin. Dzë. Pse e ke ndru zhonrin, pedim që i Doria e ka shkru dikush. Uuu, pyti të publiku, që tash po të që tash sa palive i Doria. Po nuk ka mare me motër, nuk po bëjnë a i mare fundit, edhe në qëfë se është që ajo arsyeja, por besoj që publiku shqiptare ka po që përfitimet për mu janë e fundit në listë, për shkak se ko gjasi shumë e kërkoj me meritu edhe i Dorën. Fundit fullin let jetë me halalëk, let me njerës, po dhe gjithashtu kur filloj, jo, edhe pse kom fillu me popullurën e kom fillu me Dasma, ma besoni që çmimi është shumë për toke. Okej, 2024 me pas Monikën, Dasma të juaja. Hajde pra, mas i Dasma, hajde që reklam vetës, hajde cilën kon kemi auknu një prej kon mi qikno në Dasma që kemi e kol 2024, hajde. Ku me gjithë bashkë tashat? Dasë të mjetë që tash, hajde. Atmosfera që rëvallja atje, ti të gnuje, nesja. Mbave tash a jenë në Gostivan të tofa? Ska lidi, jenë Kosovë, hajde. Kosovë e diaspore. Plot, mëra ka o, ku më kujtojës tash? Nesja, hajde. Që kjo që tash mu bloku? Ska mu bloku, hajde në emisioni, hajde. Dil të ekroni djallo, o dil bere, kjo ke për Gostivan, për këtu. Qka me kënu mërë e këtu, doli nusja, qka janë mërë ato që i kënova që mu hupë, saj përket teksteve më hupët me njerë. Apo anë. Ani mori nuse, ani qaf gastare, ani adoruze, ani adopare, ani adoruze, ani adopare. Mja bo nusës qështu. Po më pëlqen. Ata pëlqen pseudonimi e Monikë. Soj Nikja, një nga Shqipëria, bashku. Qëmar fjali e madhe është, ja. Vuj me më thonë, Soj Nikje. Kon vujt edhe natë kohë, e le më tash. Faleminderit shumë për komentin, zonjë nga Shqipëria. Së ti qa me thonë, faleminderit, fjali që për një me më takon. Më takon e jem, ja. Kompliment i papam. Hajtë kalzona, së për kuptaj. Ma, Soj Nikje e fort, fisnike, gruëndershme, moralshme, vetëvetja. Oke, pik, bravo, e vullosa. A do të vazhdosh tash në muzikën? Je duke vazhdu, të regove që projekti ka më ardhë i rratërsh, sa këngi ke planifiku për 2024, apo do të vinë spontanisht projektet? Ma shumë spontanisht, po duke përshtotur edhe me ata që këmë bashkëpunu. Ti të shembul, kur po të thujmë po, ama mas një ajo po zgo pak. Po, vërtim. Po, filloj mirë, tash besoj që këmë shku qashtu. Gjdo muj këmë posë qef me qitë kongë, qëtë vetë, ma beso. Bravo. Po thanë që nuk po bëjka me mytë kongë a kongën. Dhe më thonë, du të pak mjë. Mëllon pak, më klikue, më bohete, tjere tjere. Shtu që po, ka me posë shumë bashkëpunime si vjetë, ma shumë bashkëpunime. Sa kilogrami humbe në Big Brother, se ke thënë se ke humbë shumë? I kum humbë 7. 7. Ta shkurësoj, ku shme din ti, aty s'keni posë asë ore, lëma përshore, gjitarë me një. Me jetë ja u garantoj që ma shumë se gjohë 7 i kum humbë. U bona kështu se i disha saj përket teshave. Edhe di që prej e lit kumë ronë emë. A i ktheve tash? Tash i ktheja. A i kthej, prapje, e alpëtëm mirë për dukësh, ha? Por mas i kthej, se bulë, se mumë ka pas kuzhinë. A që... Jo, edhe ajo, po edhe pa gjumësia është atje shumë e mërë. Pa gjumësia mumë shkatranë. A, okej. Mu edhe më dopsonë edhe më shkatranë. Po, okej, po vazhdoj me ngejtë e Big Brother. Cili banori Big Brother VIP Kosova të pëlqen më pak? Po u kryjë më më? Të pëlqen më pak? Ajaja, si këmë thonë, me emë në asë, kur jem konë, mrena. Oke, e cili banat ka pëlqen më atë shumë të? Pash pëtja rrëtë? Ska, pa mjetë. Ska? E, për qëtu po. Për Monikën, du që ti themë Monikë në Big Brother ke qenë bomba, okej? Të dua dhe ke qenë shumë crazy.
Faleminderit shumë. Domethënë këtu ka edhe komente edhe pyetje. Po da. Faleminderit shumë, të dua nga bomba. Faleminderit shumë. Të dua pikom shumë. Kohën e fundit e kam thënë fjalorën e të dua pikom për vetë dikon shoh. Po da, unë kam thënë përpara. Pikom. Ka të që po thon pikom thësh apo? Skoma, u bites. U bitesën dhe abre, u bitesën. Por kemi një dhuratë. Hajde pra. Kemi një dhuratë, kemi dy vouchera. Nga Ciao Berto, çka do që do të bleni, qoftë kuzhinë, shporet, nga teknika më e mirë franke, ti e kuzhinjarë dhe besoj e din franken, apo ndo një kauq, etjere, keni 20-25% zbritje për aja për gjinis femrore ma të bukur në botë, sepse panive femrave, s'fa, s'fa në tjetër këtë, do të vinë, do të vinë. Do të vinë, e ma ndej këto bashkime, ja u bënë edhe naj përqindje kështo, ja u qënë ma ne. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Made in Kosova, janë ma të mirë, besoj, e din tash të që pojë e tonë Prishtina? Po. Se dhe të në shpej ki pas, Kate Made in Kosova. Edhe Big Brother, si u që isha e shef shati, me bismillah, qa Berton. Edhe një me javlenë, se për një me ka kvalitet. Se e nisi ditë, për më interesonë? Unë e nisi ditën, kam qef shumë burin, mos me pasë në mëngjesën shpe. Një problem që akina. Një problem që akina është... Se kemi tregu edhe këtë po. Mëngjesi, kjo e ka kitë out. Po, shumë kam qef me uzgju vetë. Nuk e di. Se s'ko dhe në shpe tjetër në shumë. Që të povi, bratë, qao, vetë, të bëmi, bratë. Ose duhet mi thonë, shko pak. Ka jo dhoma tjetër, veç t'a pi, ama nuk kom zgjatë shumë, ma beso 10 minuta. Veç kafja dhe një cigare. A di qka i ka të mirë? E kom. Qa ka të mirë? Po. Në qenë se kjo shumë shpesh herë ma ka bloket, tani kur e vrenë se mas di orësh, falë, se mëngjes isha kjo, se falë. Po gjithë kush i ka të një, për një merë i bete vita, po nuk kom zgjatë shumë. Dikush të në ditën mërë është nervoz? Po dikush të në ditën është nervoz? Êshtë tipi njërës. Unë i kom që ato momente. Kesh natyra jote, po. E kësh habit në Big Brother, unë e qysh ku busesh në mëngjes. Se ka di që pa kamera, të vetë me vetë. Pa di që ka bëjsh a fosha me televizionin. Fake, nuk është këtu. Po më interesoni Ilber, me qenë se tu kam bëhet ty disa vite, sa të bënë në Prishtin? Një vjet i bënë në Prishtin. Okej, s'ka lidhe, një vjet, se na pëshona një muj me jetu në Amerikë, ose diku tjetër dhe pëndronë. Akte kisht një vjet me banese, në kena bëhet qëtash në fillim shkur t'i kena bëhet një vjet. Okej, për hajë. Po me biznisin, se kena vendos, është 8 muj, 7 muj. Okej, nëjse, një vjet kështu, se të ty ke pytja. Ylber, shumë shukus për nashua një këto momente, dhe ndoshta edhe po e pysim vetën se a din me full si në Kosovë, Kosovarqe, a i kim su disa fjallë, shprejhje, se Monika asbë, se ishi ta këtanë si në Gostivar, a? Qa bone, a je mirë, ku je njeri, të më Prishtinë pak është edhe dialekti maj, ku je njeri, qa bone, bro, ku je... Ja që shumë bot për bërë, ku je njeri, qa bone, ma egrë. Ku je njeri qabonin? Smo më nës. Ti e natyre vud, ve? Smojn, nuk mujnë. Me folë si nga, s'ka shantë. Po, une shpesher, a jini të inqisë? Po, inqisë vëna në mësë, lajk jena. Shpesher, ku më digjo këtë fjallën një Prishtinalike, një zoni një femnës, mom, qëtë mom, qëtash po vi edhe pak po vi shpi, mom. Ose... Do ke interesant fillim. Po, ose gjallë, ose moshkull. Qa bane njeri, ku je njeri, u hupe krejt njeri, a je mirë. Ose në restorant, me njësë me ndatë me Monikën shpesh e shkojmë, no, në tora, a u lodhe. Qa u lodhe, unë jom ullëto me pëjnë i kafe, jo jom lodhe të nëngë, si varë të ndrejshë. No, sa bajt në lodhe. E kena në 7 me njësë, shkonë në kodë zblendi, s'ka me bu pagesë, a u lodhe. E kemi shpeje. Po, në fillim e kisha pak si... Si palidhje për mu më duke, është se me të vërtet, në kojshi, ati me piti qka, a i veç kur a u lodhë, thash grukë, thash kja potalet më mua, qka? Jo, shu i thash se këto, thash, si ste ju, thash mirë ditë ose me mëngjesi. A shkon në Gostivarës, për më interesant? Po. Shkon? Tash, po më talisht në nanën e kom është këtu, pa jetuar me vlajnë në Zvicër, që që këtë fund t'javës kësë me qkërme në Gostivarë. Për të hongër, mendoj se ina gjashëm, normal, të ne pak kina ma shumë specialitete ma të mira, këtu ka diçka tjetër,
po njëjtina, baklava si thot. Ka specialitete pak më të mira. Çka është pak më e mirë në gostivar se Prishtinë? Çebapa për shembull. Çebapa. Po, më të mira se në Prishtinë? Po, të tallë si. Ah, po, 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 okay. Ja po. Ambëlsira? Ambëlsira, po, opera kulore, po. Edhe që baba t'ina. Juve valojmë bukën, furat, ju, te ju fura kukur. Flia, pitja. Nisë, ata jonë... Pet, i thojnë edhe anime e bojnë pet, kështu par, atë në hëllë. Që, që, po, së falë moja shtë, se nuk se kishku atje, ve, normal. Fli, jo, fli një është jo, i fli një është jo. Rende, rende, që që të tonë? Shka tjetër gjela, kështu me... Rene, rene. Kënosë, ama pitet edhe fliat në së namorin, e. Shif, une, me qenë se në kuzhinë jam shumë i mirë, shpeshe në Monikën edhe këtu, është problem një, pa marë parësisht qëfar lokalit, është mos bëjmë emnat e lokalit, shkove, i thu diqka, jo këtu, edhe në gostivaren, të tofë edhe kretë. Ngrafë ma bukën, ose bëmë ma kështu, ose këtu, është tash kam rej edhe jetë, asë shumë si është shpejt, si ta Monika parës, jetojmë shumë shpejt, nuk të shërbejnë, shërbimi për mu është shumë, shumë i dobët. Shërbimi i një lokalit është vizit karta e lokalit. Nëse ti me klientin sile shumë mirë, e shërben mirë ti nëse dhe këthesh prapë. Në vërtet. Unë me dhe të... Ky lyt me janë dhe bukën gjithmonë, qka do të qofta e ose me që bëva se një me nga sti varta për vlojnë. Kjo hen kjo emisioni i anës. Momenti si ti bon diqka, nëse nuk e bon me dashuri, Edhe onë e krejtve edhe kur i ftoj të ftuarit, jo, për shumë që gatove ti sot, e hangre të nxejtë që aty për që aty, që ato kom do që bua dhe shien e anës e mision që gatimet, taman prej fure, prej tengjeres, prej fërteres, me tëm të u përvlu, e shien, unë edhe krejtë ftuarve që ti nuk e din, unë e krejtë dhe thonë me ardhë undë. Krejtë ftuarit në mision të unë vinë pa hangër, për me e shiju 100% vecetan, edhe i farindroj krejtë që më dëgjojnë edhe për një me pjata lahët të ona vetë nga i ftuarit. Ska në djenë mas mirë të këtë edhe në mas mirë. Unë e kumë prek bukën, po s'ka lidhje tash mund tjetë edhe pasta, mund tjetë edhe mish, mund tjetë... Nëse nuk është i nxehtë, i ngrohtë, ose me dashuri botë është problem, me të pëlqejë. Faleminderit që na gatuva. Faleminderit edhe ti. Faleminderit që na jete edhe me ato erzat e tuja, melmesat, pas kemi harua, peshe prej emocioneve dhe dekorin me nanën, fresh, tash mu kujtu, shumë, jom konë i emocionuar. Ajë që bëni edhe njëherë. Faleminderit. A matë nanën ku e rujtë për vete, a? Po. Për në epizod që shto, prej teje. Jom konë shumë emocionuar, herë e paru si... Ska lidhja. Si... A ma qatë maqinën e parmezonit. I kjepi mi e durat. A kjo malion që to? Po, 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 i kjepi mi e durat. Gratë, faleminderit. Tash e harojnë edhe. Edhe premteni sen me Monikën, shumë shpet kina me shku n'Itali. Okej. Kina me ta bo një gjirim prej kjendrës kryesore të Deçekos. Kështë ta japim një premtim. Faleminderit. Se kom një shok shumë, faktikisht, shefi i Benetoni, ku më punu më përpara, Itali. A jeton në qytet ku është Deçeko. Edhe kina me ta bo një dhurat shumë të mirë. Shumë faleminderit, juve pushimet bukra atje ku shkone. Faleminderit shumë, se mu atë Romë, më kalodh me atë Romë. Edhe së më qëhjetë, s'po më shkohet burë, po du në Spanjë. Ma ki gërdit mu atë Romë. Ja, ja, pëse mëre. Po qësaj e tu më thonë, kena me shku, dhe pëse ku mujtë me shku veta, po ku thonë, po hajde, ishë interesant kërë, më shëtit se ka jetu atë 12 vjetë. Normal, që ashtë të keni më knoqë. Jo, unë ndru në planët si mjetë, si do mos i mjetë tre herë. Para se me shku, e qëllëm firmën, nuk e, para dusha me shku, tha jo, burde i para, Big Brother tani kur dalim, kur dullëm, e ishte angazhuar me rikëthimin e... Ashtë vizat u hakën, e tjerë, shtë që keni më knoqë. Pushimet bukra, faleminderit nga zemra që erdhët të shia anës. Faleminderit të gjithashtu. I keni dhënë shumë shije. Faleminderit shumë. Monikën dëshiroj shumë suksese. Ishte muhabet shumë i mirë, shumë i bukur. Shqyrë prej Zotit, po i plotësohën dëshirat burit e më do shtalë. Ama edhe ty, edhe ty. Mosu në alëshin dosmat, kongë projektet. Po i shala, po. E dy anshme. Kongë vullnet, fuqi sa dush, energi sa dush. Edhe burin që pebi që shtu kanë janë emisionet të kuzhinëve. Sonë të jam konë shumë i emocionut me programin e anës. Herë parë si vime një program si... Ana, ju kërë më kaftu, Ana, për të regojmë, ta qka të hatë mas shumë të une, mo në ona o rizi, ta shumë rizë vëlla zemë. Ta po, se po du, adin kismet e bojmë një emision, of, në sekundë mu ka kujtu që të thash. Ta shumë, aha, për ma lebre burin se ka qemë shumë, në kuzhinë. Jo, shumë mirë. Edhe ta po, more, që shjo, edhe që ja dollë.
Yes. Kena me qodet të tjera të emisione, që ka dojnë me kuzhin? Me nëj njerës që nuk di me marune, po gjohon njerës nuk len rem të shpia. Tash kemi me shku prapë me marketing. Unë e kom më këthy në fund, e ju keni me shku në shpe, apo ka dhe që keni me shku. Unë i sena kena me pi kafe, dhe shme më prit. Pa. E Ilber je i lirë. Ku dush këti edhe gruja apo të len, e na kena me pi kafe, ama jo, shkua marketingu, së tash. Ja, për mes e se ka me i ratje, bashkarisht të dytë qysh po e lip një marketingun. Ndash t'y knu, ndash t'y recitu, qysh t'keni qep, të dytë bashkarisht, logarit që jeni moderator, po e u t'heshtë një emision bashkarisht, jemi me blokun e 2-3 reklamave, unë kthena, ona kthejet tuj, mos ndroni kanalin, që ndroni me klam Kosovën, që jeni ona, që shdoni. Ok, atër është, unë dhe filloj, unë dhe filloj, e thëm, ta pjale atë jetit e. Hajde, që, i falemderoj shumë Anën, edhe me qenë se une nuk di shumë me folë si në Kosovë, të aloj fjallën të gru që i e vendit. Ta shkoj me bloku në dy të marketingut, edhe kthejemi sërisht me Anën. Faleminderit shumë dhe i përshëndesim të gjithë prapë shqiptarë, si do mos gostivali dhe të të vartë kësa here. Po, po dhëmë po kom qepë mi përshëndet shkupjan. Shkojmë me marketing. Gjithashtu dhe diasporë. Qikus, kërë e nisëm emisionin, sëtë thashtë që jëmë smut, me dy musafer, super të mrekullushëm pozitiva, unë e harova që isha smut. Plus, thash krejtë në fillim që fati që iftuar e Ilberi, do me thonë, ka me gatu, e unë e jo, si me pas dita, se me të vërtet, vete 100 ako marë sot në emision, por ne jemi këto për t'ju disponu, për të sjellë energji pozitive, ka do që jeni, them gjithmonë Kosovë e diasporë, faleminderit që na klikoni, faleminderit që na shiqoni, faleminderit që na komentoni. Unë e krejt mesazhet, komentet që vinë, i lexoj. Për mua është veç një motiv më shumë me vazhdu, mos mu nal me gatimin, mos mu nal me këto intervista, mos mu nal me ju sjell intervista pozitive, edhe me nisë së bashku ditën e diel. Jo rastësisht e kam zgjedhur terminin e orës 11, që të jetë një e diel pozitive, sepse jo gjithmonë kemi mbrëmje ditë mira, edhe vikendin e kemi që kemi dëshirë para televizorit në u knaq, të ne mungojnë emisionet pozitive. Ti fala moj, ti fala si të një ti. Kjo është qia, mësorala, ku po dojnë me kërë emisionin pa muti. Edhe jo. Jo, kështë ju dhja si pa muti e kërë emisionin. Jo, jo, nësë me krimë të manë puna me krimë emisionin pa ju e me të vërtet falim derit, po në ashtë të dikur pra. U, qi, kene me zve, ty një vrinë me zve. Ule shto, përgjin. Okej, hajde mami ti që këni, unë pak ne, një mini intervjis krejt vogël. Si quhesh? Melodi. O, zë qëfar emri, Melodi, po krejt Melodi që një këti. Qështë pas ka vesh, mami njëjt. Sa e donë mamin? Shumë. Sa është shumë? Qika. Hajde babi ma afer këto. E donë ma shumë mamin a babin? Mamin. Pse e donë mamin ma shumë se babin? Se në këm qef ma shumë i një... I nga? Televizorat. Me donë televizor? Ki qef? Ok. Donë me businja. A donë me full si në gustivar? Po. Qysh për shamull? Hajtë regona. I am mayor. Mandej? Baum. Prek se kome të fru diqka, Kjo bashkë që është baum. Shpirti nanës, oh, ymri nanës vet. Wow. Si të dhe një? Palimin dhejrë shumë. Sa sytë e bukur i paske. Kërë pëmë veni në ati, kërë pithojmë. Kuna i ke gojë. Babi? Ok, një sekundë që kom diqka mi u dhonë. Falni me publikon! A, qëtash nga ka bo edhe moderatore kjo zonja. Shikos në ndëruar, shpesoj që ju kemi përqy, ju kemi dhënë disponim, harmoni, familjet e juja, shpijat e juja, një mua vetë, i sinqerti tjerë, si do mos që erdhe, ana thash letë vazhdo, se që. Falim në ndërë shumë. Këto nga Eurolabi, ma po si të kësë, qesja është të mbushur me dhe qekot e tuja nga Italia, i ke disa nga lojt të postave. Tu jatë preferuarat që ke punu 12 vite, ati është koha i gjatë që u emocionove. Shumë. E pëse u emocionove? Po, kjo gruja jem për herë më kritikon, thëtë me atë Itali. Afro, afro.
Për qafo bre burin, hajtë shumë, hajtë fën ma ati tali. Bërë ti shumë? Me që qa keni? Fërte sosa të kuqe po kam bërë. Keni pakeri. Njëndër pasat e shkurta, se makaronet e ti si dalon, gjatët dhe shkurta. Shkurtat mund përshet ma shumë se pak të riskam. Ki e pene rigate, si tojnë, ki e rigatoni, ki e të të njojnë. Ke disa loje, ke edhe salit në qirje, i bufqin mirë. Falem bufqin. Falimderit që i datë shumë gjyrë me këtë familje të mrekullushme, të lezetshme, me vajzën. Falimderit shumë edhe kërkoj falje se kom qonë shumë emocionuar. Jo bre. Në Republikën përshëndes, sidomos diasporës, si kom jetu shumë vitë në diasporë, Gjermaninë, Zvicën, Italienë, gostivarit e tova, ju dua gostivari, ju duat e tova. One gëzona që ki pas emocion. Sepse ke qenë i vërtet, ke qenë real, edhe s'ka ma mirë. Jo, shumë mirë, kjo shumë mirë, sepse une këtu fitoj pikë. Une suksese për programin, mërë vetë e të shumë një programin mirë. Falimderit. Edhe u gëzova shumë, falimderit për ftesën. Respekt. Herë parë si Monike një këna pas musafire. Ape marim vajzën, ape shkërën t'i kafe t'a në gjelatria. Po. Hajde, ta kapim dorën, hajde, kapim mami dorën. Po, shkërën t'i me nabu dhe pasta tjera. Po, hajde, a ikim? Po. Jo, hajde, ikim. Shijem, shijem shqiptar, shijem.